Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, tha të hënën se vendi dollet në ditët kritike të agjendës evropiane dhe si pas ti duhet bindur bashkimi evropian që Kosova është vend me shoqëri demokratike. A i bëri këto komente në mbledhën e qeveris pas paraqitjes së planit për zbatimin e kriterëve që dalin nga marveshja e stabilizim asocimit. Aty u tha si janë përmbushur 62% e masave të kërkuara nga kjo marveshje, zbatimi së cilës si pas kryeministrit Haradinaj është më rëndësi të madhe për Kosovën. Jemi në punë pra që të sigurojmë gjithë partnerët e BE-s, në të rast jo vetëm qionë BE-s, po dhe qeverit veç e veç, se Kosova është e vërtet një shoqëri demokratike me qionë serioze, pa të qëndrushme, jo vetëm në rëndë dhe liqë, po dhe në standarde, pa në parametra evropian. Në korrekt të vitit 2014, Kosova dhe Komisioni Evropian hodhën inicialet e tyre në marveshin e stabilizim asocimit, e cilja u nënshkrua në tëtor të vitit 2015. Zbatimi masave që dalin nga kjo marveshin ndërlidhët me rrugën e integrimeve evropiane të vendit. Kryeministri Haradinaj i bëri thirrje që përmbushja këtyre masave të jetë përparësi punës së institucioneve. Ai tha se një çështje më rëndësi mbetet liberalizimi i vizave për Kosovën, që sipas tij mund të ndodhë deri në fund të këtij viti. Në qëshor merët lëshimi i në qënët bëhesh, po në jepet lëshimi e beshoj është pozitiv. Mirë po këtë lëshim do të kalon prapë në prejshonë të bëhesh. Do të të vazhdojmë dinamiken punën në këto inshione, edhe në vëjtet aprovimi i vendeve veç e veç. Si dinamik kohore për putët, pra që të krymë këtë punë, me fokus, pa të me fokusum para funit të viti. Pra për putët, mundësia që me lëviz lëshëm. U dhe heqës të institucionove të Kosovës që nga muaj i mars, kur është ratifikuar marveshja për kufirin me malë në zi, kanë theksuar vazhdimisht se deri në fund të këtë viti do të hiqen vizat për qytetarët e Kosovës. Por zyrtarët e lartë evropian kanë bërë thirrje që të mos bëhen premtime lidhur me afatet për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, që janë të vetmit në rajon që nuk mund të udhtojnë lirshëm në vendet e Bashkimit Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.